Ka qenë ora 10:15 minuta ditës së martë, kur një person me numër anonim ka telefonuar sallën operative të drejtorisë së policisë së qarkut Shkodër në numrin pa pagesë 129. Personi në fjalë kishte thënë se në lagjën Kiras, në vendin e quajtur Zotë Teknik, ka ndodhur një vrasje me armë zjarri. Sapo ka marrë telefonatën, salla operative ka njoftuar shërbimet e policisë. Këta të fundit janë nisur për në vendin e ngjarjes dhe kur mbërriten, nisën marrjen në pyetje të banorëve. Pas dëshmisë së banorëve, policia u bind që nuk kishte ndodhur asgjë dhe se informacioni ka qenë i rrem. Megjithatë, policia kriminale ka kryer kontrolle në banesat e lagjes Zotë Teknik. Pasi blut kanë përfunduar kontrollet, ka rezultuar se nuk bëhej fjalë për vrasje. Pasi në vendngjarje nuk është gjetur asnjë provë, ndërkohë një pjesë e portaleve online në rrjetet sociale publikuan se në lagjën Kiras ka ndodhur një vrasje dhe se policia po punon për zbardhjen e ngjarjes. Për momentin nuk ka të lënë mbi viktimën dhe autorin e vrasjes, thuhet në njërin prej faqeve online. Policia ka nisur hetimin për personin që bëri telefonatën anonime. Në një njoftim zyrtar për mezëllënësit për shtyp, mësohet se ishte kallëzim i rrem dhe se ka nisur procedimi penal ndaj këtij shtetasi, emri i të cilit nuk bëhet i ditur për arsye hetimi.